Sandra Bullock, aktoria me origjinë shqiptare. Aktoria e madhe, hollywoodiane dhe fituesja e çmimit Oscar, Sandra Bullock, është me origjinë shqiptare. Producenti i saj në filmin Walk the Dog, ka pohuar se origjina e aktores së famshme është nga Shqipëria, duke thënë se baba i saj vjen nga një vend i largët. Në këtë film, Bullock interpreton përkrah aktorëve Robert De Niro dhe Dustin Hoffman. E ama e aktores është me origjinë gjermane. Aktoria thuhet të ketë thënë se është shumë krenare për origjinën e saj shqiptare. Ajo nuk ka vizituar ndonjëherë Shqipërinë apo Kosovën, pavarësisht se ka folur për origjinën e saj.